Në prekas për kulet, Klara Sandilović, vajza e politikanitë nga Serbia, shpreh keqardhje e kërkon paqe. Maqedonia e Veriut në prag të formimit të qeverisë së re, nesër në orën 11, Alad Xhaferi, kryeministër. Kosova vendi i mundësive, pas heqjes së vizave, bizneset ofrojnë paga e kushte më të mira. Tregtarët që duan hapje në zonës ekonomike në Prizren kanë 10 vjet që presin për këtë. Të ndëruar shikues, mirëmbrëma. Po fillojmë me edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Në prekas sot sërish pati kërkim falje. Klara Sandilović e bie politikanit serb Nikola Sandilović erdhi nga Beogradi dhe ashtu si baba i saj, javë më parë, bëri homazhin në kompleksin përkujtimor në Drenicë. Tha se baba i saj, kryetari i Partisë Republikane, i cili më pas u rrah nga shteti serb, është i vetmi politikan në Serbi që promovon paqen dhe prosperitetin dhe se politika e tij bazohet në falje. Pas këtë gjesti, Sandilović tha se të shpret reagimin e qeverisë së Serbisë për veprimin e saj. Klara Sandilović erdhi për të nderuar të rënët në prekaz. Pavarësisht se jati i saj, Nikola Sandilović, kryetari Partisë Republikane Serbe, u arrestua dhe u rrah nga shteti serb, pikrisht se kishte bërë homazhe pran varrezave të jasharëve. Kur orën me lule e mbishkrimin të respektojmë që të mos përsëritet më, Sandilović e vuri mbi varrin e antares më të vogël të jasharëve, Blerinës, e cila ishte veç 6 vjeç, kur u vra nga paramilitarët serb. Klara Sandilović tha se baba i saj është i vetmi politikan që promovon paqe dhe se politika e tij ka këtë synim, falje dhe paqe. Vitin e kaluar, ai erdhi këtu për të shprehur ngushëllime për të gjitha viktimat e pafajshme që u vran gjatë luftës në këtë vend. Ky ishte një akt shumë patësor dhe qeveria serbe arriti në përfundim se ky ishte një krim dhe kjo ishte gjuhë e urrëties. Kështu që edhe unë vendosa të bëhesha kriminal, njësoj si babai im, duke ardhur këtu të shpreh ngushëllimet e mia për të gjitha viktimat. E pyetur nëse është e friksuar nga ajo që i ndodhi babait të saj pas vizitës në prekaz, Klara Sandilović e pohoi një gjë të tillë, derisa shtoi se tani pret reagimet nga qeveria serbe. Ndërkaq nënkryetari i Partisë Republikane në Serbi, Mihajlo Todić, derisa përsëriti kërkim faljen e Sandiloviçit, tha se duhet të ndodh pajtimi mes popujve të Ballkanit Perëndimor dhe të vazhdohet drejt së armës. Lutemi që me kërkim faljen ton, të gjithë të jenë më të mëdhenjë se sa kryerësit e së keqës që në ka poshtruar. Jemi të vetëdijshëm që me akuzat të ndërsjella, me manipulimin e së vërtetës historike, me interpretimin e ngjarjeve të luftës për qëllime ditore politike, me ofendime dhe me poshtrime shkaku i përkatësisë kombëtare apo fetare, bëhemi të burgosur të së shkuarës dhe humbës të së tanishmës. Ditë më parë, politikani serb Nikola Sandilović u arrestua dhe u rrah nga shërbimi informativ i Serbisë, pasi kishte bërë homazhe në prekaz. Këtë e pohoi edhe Aleksandr Vulin, i shefi i BIA-s. Në flet arrestimin e tij thuhet se ai ka nxitur urrëtie kombëtare dhe racore e fetare. Nga prekazi kalojmë në Shkup. Atje po numërohen orët e fundit derisa ky shtet të ketë për kryeministër shqiptarin e parë në tërë historinë e tij. Kuvendi i Maqedonisë së Veriut pritet të votojë nesër Talat Xhaferin e BDI-s për kryeministër të vendit. Mandatari Talat Xhaferi dorëzoi sot programin dhe propozimin për përbërjen e qeverisë teknike, ndërsa kryeparlamentari Jovan Mitrevski seancën për zgjedhjen e qeverisë së re e caktoi për nesër në orën 11. Në zgjedhjet e vitit 2020, BDI-ja që drejtohet nga Ali Ahmeti hyri në koalicion me LSDM-n e Zoran Zaevit. Në marrëveshje ishte përcaktuar se në 100 ditëshin e fundit të qeverisë, kryeministri të jetë shqiptar.
Bojar Osmani është propozuar që të vazhdoj si minister i jashtëm i Maqedonisë së Veriut edhe në nëthejqen e kryeministrit të ri Talat Xhaferi. E ministrat e tjerë shqiptar nga BDI-a janë Artan Grubi, minister për sistem politik dhe e marrëdhënie ndërmjet të bashkësive, Fatmir Besimi, minister i financave, Kreshnik Bekteshi, ministri i arsimit, si dhe tre zëvendës ministra. Ndërkohë, kryetari i BDI-s Ali Ahmeti deklaroi se nesër është ditë historike, sa për shqiptarët, aq edhe për maqedonasit, sepse tani po bëhet një shoqëri e barabartë. Këto procese janë më të mëdha se cili prej nesh, por është në duarat tona që ta ndërtojmë ura dhe ta shtrojmë rrugën për realizimin e ëndrave. Përsëri, ta mbjellim të ardhmen sot që gjeneratat e ardhme ta korrin suksesin. Kur jemi bashk, jemi shumë të fuqishëm. Kryeministrin e parë shqiptar e bëm bashk ta bëjmë edhe Maqedoninë Europiane. Bashk duke besuar se ëndrat realizohen po që se besoni dhe punoni. Kur guxuam, ja dolëm. Kur ëndruam, realizuam. Kur besuam, punuam. Kur u tha, edhe u bë. Pas dorëzimit në kuvent nga mandatari për kryeministër Talat Xhaferi të programit dhe propozimit për përbërjen e qeverisë teknike, reagoi kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Ai tha se kryetarit të BDI-s Ali Ahmetit mund t'i bëhen kritika plot mbreta vendit, sepse është e drejta dhe detyra e kujtdo që është në opozit të kërkoj më shumë nga kushdo që është në pushtet. Por si pas Ramës, qëfar ka bërë Ali Ahmeti me pushtetin për përparimin e të drejtave të shqiptarve në shtetin fqin e për afirmimin e tyre si qytetar të barabart të Republikës së Maqedonisë së Veriut? Është një leksion historik për të gjithë ne dhe brezat që vijnë. Zgjedhje institucionesh të reja pritet të ketë edhe në Bashkimin Evropian. Ato pritet të mbahen në muajin qershor. Megjithatë, presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel ka vendosur të tërhiqet nga gara pas kritikave të ashpra ndaj tij. Vendimin për braktisje të garës parazgjedhore Michel e publikoi në rrjetet sociale. Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel ka vendosur që të tërhiqet nga gara për zgjedhjet evropiane të qershorit. Kjo befasi erdhi vetëm 3 javë pasi që vendimi i tij i papritur që të garoj pikrisht në këto zgjedhje u kritikua ashpër. Gara në zgjedhjet evropiane nënkuptonte që ai të braktisë më herët postin e tij në krye të institucionit kryesor politik të Bashkimit Evropian. Me largimin nga posti, krijohej boshllëk i cili do duhej të përmbushej nga lideri i shtetit që kryeson me BE në atë moment. Pikrisht këtu qëndron problemi kryesor, sepse Hungaria merr mandatin më një korrik, e rrjedhimisht kryeministri i këtij shteti do kryesonte me samite. Viktor Orban jo rrall është treguar problematik në vendimarrje në nivel të liderëve të Bashkimit Evropian. Afërsia e tij me regjimin në Mos ka bërë që vendimet lidhur me ndihmën për Ukrainën të bëmeren me shumë probleme. Vendimi që Charles Michel të garoj në zgjedhjet e qershorit u kritikua sepse konsiderohej sa i merit më shumë me karjerë personale se sa me mirëqenjen e Bashkimit Evropian. Gjithashtu do ishte kundërthën se periuda kura i nga pozita e presidentit të Evropës do zhvillon të fushat parazgjedhore. Përderisa 3 javë më parë, plasimi i tij në krye të listës për zgjedhje evropiane u bëj ditur në përmjet të medjeve, vendimin e tij për braktisje të garës parazgjedhore Charles Michel e publikoi në rrjetet sociale. Në postimin e gjatë, ai mbrojti vendimin e tij fillestar për të kandiduar në zgjedhje, por pranoi se kritikat e ashpra e kanë shtyer të rimendonte vendimin. Ai u arsyetua se nuk dëshiron që vendimi i tij të krijojë përçarje në Këshillin Evropian, ku uniteti është i domosdoshëm. Ndonë se me këtë qëndrim u parandalua që kryeministri hungarez Viktor Orban të udhëheq për një periudhë me Këshillin Evropian, me gjithat dy vendime kontradiktore brenda pak javësh, dëmtuan seriozisht imazhin e Charles Michel, sepse bën që ai të konsiderohet si politikan që ka probleme me gjykimet e tij.
Në një vend të BE-s po qëndron për vizitë zyrtare edhe ministra e punëve të jashtme Donika Gërvalla, e cila në Principatën e Andorës u prit në takim nga kryeparlamentari i këtij vendi, i cili ja rikonfirmoi angazhimin e përfaqësuesve të saj në Këshillin e Evropës për Kosovën. Temë diskutimi ishin detajet për zgjerimin e bashkëpunimit për antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Ministria njoftoi se mbështetja e parezerv në procesin e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës u rikonfirmua edhe në takimin që Gërvalla pati me homologen e saj. Vetëm gjatë vitit 2023, Inspektoriati Punës ka trajtuar 614 ankesa të parashtruara nga ana e punëtorëve ndaj punëdhënësve. Ndërkohë, vetë inspektoriati ka kryer mbi 8.000 inspektime. Edhe pse ka vetëm një muaj me liberalizimin e vizave, vërehet se pagat dhe kushtet në sektorin privat kanë filluar të përmirësohen ndjeshëm. Deri më tash, liberalizimi i vizave nuk ka ndikuar në largimin e punëtorëve të sektorit privat. Ka tendencë ndryshimit pozitiv, kemi arritje të pagave, ta bërëm një krasim për deri sa në fillim të vitit të kaluar një punëtor krahu ka punuar për 10-15 euro për një ditë, ose mund të themi 10 orë punë. Tani, kjo ditë e këti punëtorit krahut është 25 euro dhe krasë asaj është në shumicën e rasteve ushqimi dhe transporti. Për parim kryeziu zëdhënës në qeverinë e Kosovës, tha për të kënë se punësimi mbetet prioritet i ekzekutivit të vendit. Tha se nga masat e ndërmara, ndër përfituesit më të mdhenjë, kanë qenë të rinjtë. Kryeziu u shpresë në korrik të 2023-ës, punësimi i të rinjve nën moshën 25 vjeqare ka shënuar rritje prej 2 fish në krasi me vitin 2021. A i tha se është viti i dyti zbatimit të mësimi dual, e ku këtë vit janë 12 profile profesionale të cilat po gjenë zbatim në 21 shkolla në 14 komuna. Sektori i ndërtimtarisë në Kosovë mbetet ndër sektorët që ka nevoj për fuqi punëtore. Njëra nga kompanit private të ndërtimtaris i ka thënë RTK se ofrojnë pagat mira për punëtorët e tyre, ndërsa aktualisht kanë 200 të punësuar. Pagat kryesisht ndërtimtari sillen dikun nga 600 deri 1000 euro, së mund të themi mesatari është 800 euro, edhe është paga neto, do thët jashtë taksave ose shpenzimeve tjera me cilat lidhet aktiviteti dhe të udhëtimi këtu. Në inspektoratin e punës deklarojnë se gjatë vitit 2023 janë realizuar gjithsej 8.114 inspektime, nga të cilat 7.470 në sektorin privat. Vetëm gjatë vitit 2023, inspektorati punës ka trajtuar 614 ankesa të parashtruara nga ana e punëtorve. Liberalizimi vizave për kosovarët nuk shërben vetëm për vizita. Në fakt, lehtësia e udhëtimeve shërben edhe për të parë nga afër punët e vështira që bëhen në Perëndim, në përpjekje për të siguruar një jetesë më të mirë. Shumë kanë shkuar me viza pune, por edhe shumë të tjerë, pasi e kanë provuar, janë kthyer në atdhe. Kjo pasi mundësitë që ofron Kosova për biznes janë të mëdha. Shumë kosovar nuk pritën liberalizimin e vizave për të lëvizur drejt vendeve të bashkimit evropian. Ata shkuan me viza pune. Me gjitha të, jo të gjithë gjetën atë që menduan. Prandaj, vendosën të kthehen. Njëri prej tyre është edhe Kastriot Hashani nga Lipjani. E Gjermonijës u ktheva se jeta nuk më ka pëlqyer atje që është. Mundësit i ki me ponu nga Antonin, a që do me ponu si në Kosovë, si në Gjermonijë, si këtë është njëjtë. Thot se Kosova ka shumë punë e mundësi. Para se me o biznisin, jem konë Gjermani, me vizë punës, kom nejtë një vjetë, tani jem këthipi Gjermanijës, kom posë interesimi me o biznisin, dhe me honë që të mjetë që i kom morën e pej garantit i komunës të Lipionit edhe integrës, unë e kom sartu e kom o biznisin të tani. Me profesionin e salduesit, tregon se ka shumë punë dhe kërkesa. Punë ka posë mjaftushëm,
do më onë ka posë rote që këna refuzu punë. S'këna mund mi morë për shumë për kërkisat njerëzë që ka posë, o du mi refuzu. 29 vjeçari nga Lipjani tregon se nga paga që merrte në Gjermani, sa do që duke e lartë, në fund nuk imbete i shumë. Pagën që kom posë në Gjermani jone, do me thonë dalëshat 0-0. Me qatë pagën, se shpenzimet, banesa, ushqimi, do me onë, sikur njëtën e përdeshme, 30 ditë kime punu për shumë, 30 ditë i ki shpenzime gjatë ditës. Se një pagë që e merë 1600 euro me punu me një fabrikë, ti shpenzimet e tu asë një mbolem e ti. Por njerëzi po mashtruhen. Sot këto ki paga 1400 euro për zanat li është jona. Si do qoftë, thot se mungesa e një sigurimi shëndetësor dhe siguria në punë, bën që njerëzit të shkojnë jashtë vendit dhe jo se fitojnë diçka më shumë. Kastrioti rrëfen se vetëm në Gadime, në fshatin e ti, 5 të tjerë i kanë braktisur vizat e punës. Shumë fshatrat e Kosovës po braktisen nga banorët e tyre. Në kërkim të më shumë mundësive janë të rinjtë, sidomos ata që po dalin në qytete ose edhe po largohen nga vendi. Fshatrat Kralan, Orize apo Vogov të Gjakovës janë disa prej tyre. Migrimi nga fshatrat në qytete, por edhe jashtë vendit, ka bërë që shumë vendbanime të zbrazën. Ibish Ahmeti nga Kraljoni Gjakovës thotë se shumica e shtëpive të banimit në lagjen e tij janë të zbrazta sepse të rinjt po largohen. Na veç shtëpia jon, jemi kon 72 rob, 82 me 22 majë jemi do. E, këtë që kjo lagje që jemi tash, qash moshku nuk janë këtu, sa jemi kon na atëhere. Sot, me mdje të nga qëto shtëpia, qash moshku nuk i gjon, ata janë jashtë. Tu ka goti gjysë apo jetë batalë. Edhe në fshatra tjera në Gjakovë, si në Orize dhe Vogovë, gjendja nuk është as pak më e mirë. Të rinjtë po largohen, ndërsa ata që kanë vendosur të rinjtë këtu bëjnë thirrje që mos të braktisit vendindja. Kësha bo apel trive që mos mendojnë të ikin, po të mendojnë për vendin e vetë dhe të punojnë e vendin e vetë. Me vend të unë i s'ka, po vendin të unë të mjenë gjitë dorën, dush me hek, dush me mënu, gjithë shka ka muni, po më mundi më rrjet, e na dikush duhet më punu, edhe kur punojmë të tonë, punojmë ma letë, e më rrjet ma shumë, e ka ma kimet, ma vleft, qa ka lezet të ashtu me këta një vjetër më morë më këto, shërët të më konë djemë të ri. Ky nuk është një lajmë i mirë për vendin, thot profesor Arber Malota, i cili gjithashtu duket i brengosur nga kjo realitet. Duke parë unë trendin e ikjeve të vazhdueshme këtyre viteve, mendoj që do të përfitojnë me shtresa e re, do të moshat e reja, që nuk është ndonjë lajm shumë i mirë për shoqërinë kosovare, sepse duke ditë që ne bazohemi shumë të rritë, kemi domethënë një shoqëri relativisht e re, nuk besoj që mund të ketë ndonjë egzot shumë të madh, megjithatë, pra mbetet për të parë shumë interesante çfarë efekti do të prodhojë në shoqërinë tonë. Sipas zyrtarëve të komunës në Gjakov, ende nuk ka statistika për numrin e të zhvendosurve nga fshatrat në qytete, apo që janë larguar jashtë vendit. Mundësit e punësimit ka edhe në përmjet institucioneve të shtetit. Zyrat për punësim janë në çdo komunë. Ato në shumë raste zbatojnë edhe projekte të ndryshme. Në vitin 2023, rreth 600 aplikacione të reja janë paraqitur në zyrën e punësimit nga qytetarët e Ferizajt. Mes tyre janë edhe Lumturia Jashari e Yll Deliu. Kam marrë në zyrën e punësimit, jam paraqitur si punëkërkuese, kam ndjek trajnimet rregullisht dhe prej trajnimeve un jam punësu dhe i ftoj tjert, të rritë dhe të reja të komunës Ferizaj që të vinë te Inti i punësimit për punëse. Unë si infermier, kam marrë këtu te qendra punësimit, kam kërku punë, kam kryer trajnimet e nevojshme, pastaj edhe praktikën, e tash ti më kanë ndihmuar shumë që me zhvillu punën. Në zyrën e punësimit në Ferizaj, thonë se këtë vetë po zbatohet një pilot projekt i përkrahur nga Këshilli i Evropës, garanci për të rinjët. Dhe çdo i ri që vjen këto tek ne, brenda 3 muaj dite do të aftësohet për tregun e punës si dhe do të ndërmjetësohet në punësime. Kur thonë do të aftësohet, do të ne i rekomandojmë ata që në qendrat për aftësime profesionale të kryejnë trajnimet e duhura, të certifikohen dhe të ndërmjetësohen në punë të rregullt. Në zyrën për punësim në Ferizaj kanë bërë apele tek të gjithë të rinjët që të aplikojnë në programet dhe skemat e ndryshme në mënyrë që në të armën të punësohen sa më lehet.
Në Prizren, qindra biznese për vitet e tëra po kërkojnë funksionalizimin e zonës ekonomike. Edhe pse kanë kaluar më shumë se 10 vjet, bizneset e Prizrenit ende nuk kanë arritur që ta kenë një shtëpi të tyre. Më shumë si një dekadë më parë, qeverisja lokale e atëhershme e Prizrenit kishte caktuar 80 hektar tokë për ndërtimin e parkut të biznesit në këtë komunë. Kan kaluar shumë vite, ndërsa kjo zonë ende nuk është funksionalizuar. Afrim të eci nga oda e ndërmarzve dhe zejtarve të Prizrenit, thotë se kanë shpresuar shumë në funksionalizimin e kësaj zone, që do t'ishte shkak edhe për punësime të reja. Ne si përfaqësues të Komitetit të Biznesit, edhe që kena vizita të shumta dhe interesim të madh për këtë zonë industriale, ende nuk kena asgjë konkrete për me dhonë për me ndihmu bizniseve në mënyrë që kur ndihmohet bizniseve, spaku do të jenë vende të reja të punës. Ato investime që janë bërë deri më tani në këtë zonë, ndoshta nuk mund të përshtaten kërkesave të ekonomisë sonë, thot Edis Qabrati nga shoqata Esna. Sot është çështja e dekarbonizimit, çështja e ndotjes ajrit, ndotjes zhurmës, ndotjes ujrave. Këto janë këto sene që duhet mu parashiku për një park industrial të mirë fill, e cila është mos standardet evropiane që na duhet me do e mos me i përmbush. Zyrtarët të komunës së Prizrenit bëjnë të ditur se deri në fund të këtij viti, çdo gjë do të jetë gati për parkun e bizneseve në Prizren. Jemi në përfundim të komisionit i cili do të bëjë edhe parcializimin e kësaj zone dhe dikon ka fundi i këtij viti 2024, komuna Prizreni do të jetë e gatshme që ta formojë komisionin i cili do të bën thirrje publike që bizneset të cilat dëshirojnë që të zhvendosen në këtë zonë ta realizojnë të drejtë tyre. RTK ka kërkuar informacione shtesë nga Ministria e Industrisë së Tregtisë, por deri në këto momente nuk kanë dhënë një përgjigje për këtë temë. Në komunën e Prizrenit janë të regjistruara qindra biznese që kërkojnë të kenë një shtëpi të tyre, thonë përfaqësuesit e shoqatave. Vetëm brenda muajit janar, mijëra gjoba trafiku ka shqiptuar policia në rajonin e Ferizajt, si dhe ka konfiskuar 10 patent shofer. Pjesa më e madhe tyre është për tejkalim shpejtësie. Në rrugën Brahim Ademi në Ferizaj, policia po kontrollon me radar. Qëllimi është parandalimi aksidenteve të mundshme si pasojë e shpejtësisë automjeteve. Këtyre ditëve të janarit për tejkalim shpejtësie janë gjobitur rreth 1200 vozetës. Policia rajonale Ferizajt ka shqiptuar 4767 gjoba kundërvojse. Prej tyre ka hequr edhe 50 patent shofer për drejtuesit që kanë shkaktuar kundërvojtje më të mëdha në komunikacion. Ndërsa vetëm për tejkalim të shpejtësisë janë 1157 gjoba. Njohësit e komunikacionit thonë se për parandalimin e shpejtësisë në trafik duhet aplikuar disa masa. Vendosja radarëve dhe kamerave, radarëve statik dhe kamerave në rrugë për shkak se do të ishin më objektive edhe më precize sigurisht në përcaktimin e tejkalimit të shpejtësisë. Mandej do të ishte kuvizimi për shofert e rinj dhe shofert fillestar, do të ishte kuvizimi i drejtimit të mjeteve me fuqi të madhe motorike. Mandej do të ishte punë më e madhe nëpër institucionet edukative, për shembull nëpër shkolla, po edhe nëpër autoshkolla do të fliste më shumë kandidatëve për shofert që pasoja të shpejtësisë madhe, sot do të ishte tejkalimi i shpejtësisë, sot do të ishte pasoja tejkalimi i shpejtësisë. Të premten policia njoftoi se janë gjobitur edhe dy ngasës për tejkalim shpejtësie të lejuar, njëri me 150 euro e tjetri me 300 euro. Policia në Ferizaj sqaron se gjatë kësaj kohe janë shkaktuar edhe 114 aksidente trafiku, të gjitha me dëme materiale. Sot është shënuar dita ndërkombëtare për kujtimore e Holokaustit, e shpallur nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara në vitin 2005. Kjo datë përkon me çlirimin e kampit nazist të përqendrimit Auschwitz-Birkenau më 27 janar 1945. Presidentja e vendit, Vjosa Osmani, deklaroi se sot përkujtohen miliona jetë të pafajshme, të humbura dhe kjo datë shërben si kujtesë për pasojat shkatruese që rjedhin nga urrejtja.
paragjykimet dhe fanatizmi. Edhe kryetari AK-s Ramush Haradinaj deklaroi se bota kujton dhe përhulet para miliona viktimave të Holokaustit, rol të rëndësishëm për të shpëtuar hebrejt kanë luajtur edhe shqiptarët të cilët në familjet e tyre kanë strehuar shumë prej tyre. Vazhdoj me lajmet. Dalimi i lajmit të vërtet nga i rem është bërë çështje serioze, sidomos vitet e fundit në Kosovë, rajon e më gjërë. Për të diskutuar mbi këtë zhvillim të ri, që vjen bashkë me përparimin e teknologjisë, në Prishtinë u mbajt kuvendi i parë qytetar. Të duken si kurse një website original. Me përparimin e teknologjisë, dalimi mes informatës së vërtet dhe gënjeshtrës është bërë shumë i vështirë. Për të luftuar këtë dukuri të viteve të fundit, në Prishtinë u mbajt kuvendi i parë qytetar. Në këtë kohë, kur qasja në informacion nuk ka qenë asnjëherë më e lehtë se tash, që informacioni në qarkullim është më shumë se kur më parë, informimi i drejt është i domosdoshëm dhe është i pazavendësueshëm. Për fat keq, dezinformimi po del tjetër gjithnjë më prezant. Për t'i dhënë mbështetje në nismet të tillë, me videomesazh u deklarua dhe raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon. Zëri juaj i përbashkët sado i larmishëm të jetë, ka fuqin të formosoj tregimin e Kosovës, të përcaktoj kushtet e angazhimit dhe të nxjesh një kulturë të respektit dhe të bashkëpunimit të ndërsjellë. Rrjetet sociale të kompanisë Meta si Facebook e Instagram janë ndër më të përdorurat në nivel global. Prandaj drejtuesit e tyre ngritën alarmin për rrezikun nga lajmet e rreme. Këto janë krijuar për qëllime komike, por fuqia deepfake e manipulimit me video mund të jetë më të vërtetë me ndikim të madh. Ka pasur video me manipulime me deepfake në Angli, ku janë manipuluar videot me lider të mëdhenj evropian, madje edhe me audio dhe me video, dhe ka qenë shumë e vështirë që të dallohet originali nga manipulimi, kurse ato janë shfrytzuar për të ndikuar te votuesit gjatë fushatës së zgjedhjeve. Kuvendi qytetar luftimi i dezinformimit në Kosovë vazhdon edhe nesër, a i pombat me organizimin e grupit për mbështetjen e demokracisë dhe koordinimi zgjedhor në Parlamentin Evropian, Kuvendin e Kosovës dhe Partneritetin Evropian për Demokraci. Dëshmorët përkujtohen më mirë me aksione, që për qëllim kanë ndihmën ndaj tyre. Për këtë arsye sot në Rogov të Asit u organizua aksioni vullnetar i dhurimit të gjakut. Në prag të epopesë së UÇK-s në Rogov të Hasit është organizuar aksioni vullnetar për dhurimin e gjakut. Kum dhon më ardh, kush ka pas nevojë kum dhoni, pa problem. Tash njëva dje veta këtu dhe erdha sot. Me zë dëshirë. Minimumi me pështuë për çdo sa. Mund të thirrë pet ve, pa ne ku më shku ve, pa problem. Jam dyqa Berisha. Unë i sot jam për herë të parë dhe shpresoj që jem të ndihmu dikuj në sa do pak për ata që kanë dhënë jetën ose për familjet e tyre, cilët kanë sakrifikuar gjithçka për vendin tonë. Do të vazhdojmë edhe do të inkurajojmë edhe të tjerët që të kontribuojnë sa më shumë në dhurimin e gjakut për shpëtimin e jetëve të cilët kanë nevojë. Aksioni për dhurimin e gjakut është përkrahur edhe nga organizatet e OVD-s dhe familjeve të dëshmorëve në Gjakov. Ne si organizim e falendrojmë Bashkinë Lokale Rogov dhe të gjithë ata që kanë marrë pjesë për dhurimin e gjakut. Është një respekt që i kujtojmë të gjithë ata dëshmorë që kanë rrafë që me datën 27-28-29 janor. Dhe kjo mesaj dhurimin e gjakut që kanë nevojë, që të dhërë zhakë të shpëtosh jetë, edhe të ty të kosh, kësaj e përpjetu që kësaj janurit, që i përkujtujmë sot. Si vjetë është viti i pestë që të rinjë të këti lokaliteti dhurojnë gjakë në ndërim të dëshmorëve të rënë për liri. Federata e basketbolit e Kosovës lansoi projektin Safe Guarding the Future. Projekti ka filluar të implementohet nga ky muaj edhe i do të zgjatë deri në qershor të vitit 2025. Tona të cilat
Federata e basketbollit e Kosovës në bashkëpunim me Federatën e basketbollit të Estonisë dhe Bullgarisë, si dhe me shoqatën e trajnerëve të basketbollit të Kosovës, janë fituese të projektit Safeguarding the Future apo mbrojtja e së ardhmës në kuadër të programit Erasmus+. Ideja e këtij projekti është që të krijojmë një klimë vërtet të sigurt dhe të krijojmë një ambient në të cilin lojtarët tona të reja do të ndihen të sigurt dhe me një perspektivë të qartë asaj se çka do të thotë të bëhesh basketbollist apo të jesh në sportin në përgjithësi. Shtëpia e basketbollit kosovar për herë të dytë është fituese projekteve në kuadër të programit Erasmus+, mirë po që kësaj radhe është në rolin e koordinatorës. Në këtë projekt, ku Federata e Basketbollit Kosovës ka rolin e koordinatorit, ata kanë treguar jo vetëm profesionalizmin dhe aftësinë organizative të lartë, por kanë bërë edhe një kontribut të madh në krijimin e mekanizmave dhe sistemeve të nevojshme për sigurinë dhe mbrojtjen e sportistëve dhe sportit të basketbollit, por edhe sporteve tjera. Projekti do të krijojë sisteme mbrojtëse për federatat kombëtare të basketbollit në Kosovë, Estoni dhe Bullgari derisa do të zgjatë 18 muaj. Federata e basketbollit është koordinatore dhe është udhëheqëse e secilës prej paketave, po të gjitha këto do të implementojnë në bashkëpunim me shoqatën e trajnerëve, Federatën e basketbollit Bullgarisë dhe Federatën e basketbollit të Estonisë. Krahas Federatës së basketbollit të Kosovës dhe Komitetit Olimpik të Kosovës, zyra qendrore Erasmusit në Kosovë synon të mbështetë edhe projekte të tjera nga federatat apo organizatat sportive në vend. Prej vitit 2021, programi Erasmus+ në Kosovë dhe në Ballkanin Perëndimor e ka hap edhe një mundësi ku edhe komuniteti i sportit mundet të qenë përfitues i projekteve si partner edhe si koordinator në atë pjesën e veprimeve actions që quhet ngritja kapacitetit në fushën e sportit. Projekti ka filluar të implementohet nga janari i këtij viti derisa do të zgjatë deri në qershor të vitit 2025. Të nderuar shikues, kaq kishim për këtë edicion lajmesh. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirëmbrëmje.